Vlasnia partizani është sfida e parhap se javës e 30 të Superligës që premton emocionet të shumëta. Të dy skuadrat pretendojnë kualifikimin në Kupat e Europës me shkodranët të cilët kërgojnë pozicionin e tretë, ndërsa tek të kusht ka një ndjenjë hakmare pas eliminimit në gjysën finalet të Kupës. është një ndeshe shumë e rëndësishme për dyja skuadrat, duke pas parasysh që ato kanë edhe një bonus emocional shumë më të mirë, sepse janë skuadra që na eliminuan mbas 120 minutave në përmjet goditeve të penaltive. Te vlasnia kërkojnë edhe njërë mbështetje në tifozve në Loro Borici. Shpesë që të jenë si në si që ishë në kupë, do më nëna më bërë më lanë më shumë më shumë që t'a të, të me fitore. Si të tjetër, ditës është unë do të jetë me skuksi dhe laqit, me verë që pas 4 vitës do të kthejë në stadiumin e tyre. Kukës arena është gati të presë ndeshën në orë 20, ku pritën të jenë 6.000 tifos të pranishëm, pasi biletat janë falas, sold out në bështetet edhe në faktin se parandeshes do të performojnë edhe artist me emër në vend.